Kryedemokrat Ilurzim Basha paraditën e së martës për më shumë se një orë zhvilloi një takim me nën kryetaren e grupit parlamentar të CDU-CSU, Katja Lekert. Pas takimit, Basha u shpreh se Partia Demokratike është në komunikim të vazhdueshëm me faktorët ndërkombëtar për zgjidhjen e krizës, por ai sërish ka kushtet e tij. Çka do të thotë një qeveri tranzitore pa Edi Ramën dhe zgjedhje të parakoshme parlamentare në një ditë me zgjedhje kushtetuese lokale. Lidhur me çështjen e kryebashkiakut të Vorës Agim Kajmakut, kreu i opozitës hodhi akuza ndaj kryeministit Rama dhe prokurorisë. Heshtja e Edi Ramës dhe heshtja e prokurorisë tregojnë fare qartë se Jorgo Kajmaku u kandidua me dijenin dhe bekimin e Edi Ramës edhe kur ky i fundit kishte të njëjtat fakte dhe dinte të njëjtat të vërteta që sot i di çdo shqiptar, që ai ishte një person i cili sipas ligjit të dekriminalizimit nuk mund të kandidohej. Pas nisjes së sesionit të ri parlamentar në shtator, Basha paralajmëroi vijimin e protestave por edhe takime me qytetarët për projektin e tij politik. Opozita, përveç protestave që do të jenë edhe më të mëdha, edhe më të fuqishme, paralelisht me këto do të fokusohemi edhe më shumë në zgjidhjet që do t'ju ofrojmë shqiptarëve. Zgjidhjet të cilat do të jenë si në rrafshin e përditshmërisë tyre, duke vijuar në shtator me biznesin e vogël dhe me fermerët dhe më vonë dhe me grupet e tjera të interesit. Pas përfundimit të takimit me nënkryetaren e grupit parlamentar të CDU-CSU, Basha zhvilloi edhe një takim me ambasadorin austriak në Tiranë, Johan Sattler.